Të nderuar të rëgjikus, dashu më krishtin ja ku ta kuam përsin e misioni Besimi i Krishter Orthodox. Në këti mision, si në vazhden e misioneve të kaluara, do të vazhden për ciklin e misioneve përgjit të pyetjeve të krishterve. Por mos u mbërko, le të bëjmë një pyetje, të japim një përgjigje. Val, a rrezikon të humbas ortodoksia jonë në mes të sulmeve dhe të feve tjera jo ortodokse? Një rrezik i tillë nuk ekziston. Pavarësisht se kisha e ortodokse është luftuar që nga fillimi dhe këtu e kam fjalën për perandorët romak, pastaj nga heretikët të ndryshëm, nga gnostikët, nga ateistët, komunistët dhe sot nga frymat antikriste. Përsëri kisha do të qëndroj. Sepse kisha nuk është thjesht një ndërtesë. Kisha është trupi i Krishtit, është shtylla e të vërtetës dhe mbi këtë ndërtuar kjo kishë. Mbani mend kur Zoti Jezu Krishti pyeti apostullin, "Kush thoni ju se un jam?" Dhe apostulli Simoni u përgjigj në emër të gjithë apostullëve, "Ti je Krishti, biri i Perëndisë së gjallë." Dhe çfarë i thot Zoti? I lumur Simon, biri Jonajt, se këtë që the për mua nuk ta tregoj mishë gjaku, po ati im që është në qiell. Dhe ti do quhesh Petro dhe mbi këtë shkëmb unë do ndërtoj kishën time. Edhe sikur portat e ferit të hapen, ajo do të qëndrojë. Çfarë i tha Zoti apostull Simonin? I tha, "I lumur jemi ti, sepse atë çfarë rrëfeu për Krishtin, ti je Krishti biri i Perëndisë së gjallë, ishte një ndriçim nga Perëndia." Dhe ai i tha, "Ti do quhesh Petro." Petro do thot gur, por mbi këtë shkëmb, dhe kush është shkëmbi? Nuk është apostull Petro, ashtu si keq interpretohet kjo në Kishën Romano-Katolike, po është pohimi i Petros. Pra, ti je Krishti, biri i Perëndisë së gjallë. Ky është shkëmbi mbi cilën është ndërtuar kisha. Dhe prandaj kisha është e pamposhtur, sepse siç e tha në fillim dhe përsëris, shkëmbi është simbol i Perëndisë, simbol i Krishtit. Dhe Krishti është guri i qoshes dhe apostulli janë gur themeli. Prandaj dhe kisha është e pamposhtur. Dhe kisha, thash, është shtylla e të vërtetës dhe e vërteta e Zotit mbetet për jetë, na thuhet e psalmi. Dhe deri në fund, kisha nuk do ndryshoj, si them, asgjë nga fjalët e Zotit dhe apostujve. Sikur qedhe dhe këto ka do kalojnë, thot, por asnjë jot, asnjë pike e ligjit jo. Prandaj, kisha do i qëndroj deri në fund dhe sado që do ketë sulme, sidomos e thash dhe përsëris në kohërat e fundit, sepse fryma antikrishtit do t'i ngrejë të gjithë armiqtë e kishës kundër kishës, prap kisha do qëndroj. Problemi është neve çfarë do bëjmë. Edhe neve si të krishterë ortodoks, nëse duhet jemi të pamposhtur, duhet jemi brenda kishës. Kur themi brenda kishës, nuk themi brenda një ndërtese, të strohohemi atje, po brenda doktrinës së kishës, brenda misterëve të kishës ortodokse. Atëherë dhe neve do bëhemi të pamposhtur dhe do triumfojmë deri në fund ashtu si kisha jon ortodokse. Le të japim përgjigje një tjetër pyetje. A duhet i doj i krishterit mëkatarët? Sigurisht që duhet i doj, sepse i krishteri si pas mësimit të Krishtit urren mëkatin, jo mëkatarin. Edhe pse janë mëkatarë dhe mund kërë rënë në mëkate shumë të rënda, përsëri Zoti ka dhe një mundësi për mëkatarën, pendimin. Ndoshta ai person që neve sot e gjykojmë si mëkatar, nesër pa dinin ton ai mund të pendohet, mund të rrëfehet dhe kështu merr faljen e Zotit dhe ne vazhdojmë të kemi gjykim ndaj atij. Prandaj duhet kemi shumë kujdes. Normalisht neve duhet të na neveriten mëkatet dhe nuk duhet të marrim pjesë në mëkate, nuk duhet të justifikojmë mëkatet si të tjerëve dhe tonat. Por në asnjëherë nuk duhet ta urrejmë mëkatarin dhe ta gjykojmë përfundimisht mëkatarin, sepse gjyqi përfundimtar i takon Zotit. Shikoni çfarë thot Ava Isak Siriani. Mos e urrej mëkatarin, sepse të gjithë jemi fajtor. Përse urren? Urren mëkatet e tij dhe lutu për të. Kështu do ngjashosh me Krishtin që nuk zemëroi me mëkatarët, por lutej për të. Nuk e shikon si vajtonte për Jeruzalemin, kur u afrua, thot u ngjidhi dhe pa qytetin qau për të. Në shumë raste na mashtron djalli. Përse? Pra të urrem njeriu që ashtu si ne u mashtrua nga djalli. Përse urren mëkatarin o njeriu im? Mos doshta nuk është i virtutshëm si ti. Ku është virtyti yt përderisa nuk ke dashuri? Në vend që të qash për të, përse e përndjek. Pra këto janë disa këshilla shumë të urta nga shën Isak Siriani, i cili na mëson neve me mësimin e Zotit që ne të urrejmë mëkatin, por jo mëkatarin.
Kush i caktoi kreshmët e kishës? Kreshmët e kishës caktoi Perëndia, dhe kreshma ka fillimin që në Zanafil. Pra që kur Zoti i krijoi natyrën njerëzore, Adamin dhe Evën dhe i vendosi në kopshin e Edenit ku i kishte të gjithë të mirat, ai vendosi një ligj, ligjin e kreshmës. Hani nga gjithë pemët e kopshit, por mos hani nga pema e të mirës dhe të keqes. Ky është ligji i kreshmës që u vendos në parajs. Dhe dim që fatkesisht njeriu nuk e mbajti këtë ligj dhe e humbi parajsën. Por dhe në dhjatën e vjetër, nëse ne referohemi në të tjera momente, shikojmë që kemi gjëra të qarta në lidhje me kreshmën. Për shembull te Eksodi, te ligji i dytë, te gjyqtarët, te libri i parë i mbretërve, i dytë i mbretërve, i tretë i mbretërve, te Nehemia, te Malakia dhe të gjithë në aty na flitet në lidhje me agjërimin dhe kreshmën. Në mënyrë të veçantë, mbreti dhe profeti David kreshmonte, sidomos kur ai ra në mëkat dhe na thuhet që ai shumë agjëronte dhe kreshmonte sa i dridheshin gjunjët. Po ashtu edhe Izraeli kishte ditë agjërimi dhe lutjet veçanta së bashku me agjërimin. Ligji i Mojsiut caktoi agjërim, e kemi të libri i Numrave, dhe vetë Zoti Zukrishku erdi që ta përmbush ligjin dhe ai mbajti një agjërim të plot 40 ditë e 40 natë. Po ashtu edhe apostujt, nxënësit e Krishtit, mbasi Krishti u largua nga kjo jetë, edhe ata fillojnë të agjërojnë edhe të kreshmojnë. E kemi të libri i Veprave të Apostujve. Dhe dim që apostujt caktuan dhe kanone, është kanoni 69 i apostujt që caktuan kreshmën e të mërkurës dhe të premtes. Po ashtu edhe sinodi i 6 në kanonin 89 na flet përsëri për kreshmën. Në ditën e mërkurë të gjithë krishterët janë urdhëruar të mbajnë kreshëm, sepse në atë ditë është trathuar Krishti dhe në ditën e premten është kryqëzuar Krishti. Po ashtu kemi dhe ditë agjërimi ose kreshmimi të fortë në 14 shtator që është lartësimi i kryqit, më 29 të gusht që është prerja e kokës së Shën Johan Parënës dhe Pagëzor. Por gjithë vitit kishtar ne kemi dhe periudha të gjata kreshmimi, siç janë kreshmët e mëdha, kreshmët e krishtlindjeve, kreshmët e hyllincës që janë kreshmët e gushtit, po dhe kreshmët e apostull Petro, Pavel dhe gjithë apostojve. Pra, duhet dim të brënda vitit liturgjikal, 6 muaj të vitit janë kreshëm dhe 6 muaj janë, janë të lira, janë me njëtë normal. Shikoni se si Zoti në përmjet kishës në urtësin e vetë e ka vendosur ligjin e kreshmës jo thjesht për të nëndimuar shpirtërish, por dhe fizikisht, sepse kreshma ka shumë të mira. Dhe pyetja është, do bi kemi nga kreshma? E para, kreshma e bën njeriu të kuptoj shpejt dhe shumë qartë, se nuk i nevojitet ushqim shumë i tepërt për të jetuar. Fatkesisht neve abuzojmë me ushqimin, ne ha më tepër se ç'duhet. Dhe kjo na sjell probleme jo vetëm shpirtërore, por na sjell edhe probleme trupore. Së dyti, kreshma i zbulon njeriu të veset dhe dobësitë e tij, sepse me përmbajtjen ndaj ushqimit, neve na shfaqen gjithë dobësitë tona. Pra ato dalin në sipërfaqe dhe duke dalë në sipërfaqe, ne i konstatojmë ato. Së treti, kreshma pastron mendjen nga mendimet e këqija dhe na mbush me lutje dhe kujtim për Perëndin. Ai që kreshmon, thot Shën Johan Gojarti, lutet me frymë të mirë. Së katërti, kreshma lehtëson shpirtin, e trimëron atë, e lartëson nga toksoret dhe bën të ngjashëm me fuqitë qellore dhe të patrupa që nuk han fare, pra kreshmon gjithmonë. Së pesti, fuqizon vullnetin dhe trupin ja nështron shpirtit, sepse kreshma është si ai lavjersi. Ashtu si dy persona janë në një lavjers, njëri ulet dhe tjetri ngrihet, kështu ndodh dhe me neve. Sa që ne kreshmojmë, e ulim trupin dhe kështu ngrihet shpirti. Së gjashtit, kur vullnetet mishore dhe ndihmon që të vdesin gjitha pasionet dhe të shërohet shpirti nga këto pasione për shpëtimin tonë. Prandaj kreshma ka të mira shumë të mëdha dhe mund të shtojë edhe diçka tjetër, kreshma ndihmon shëndetin e trupit. Në qoftë se neve sot shkojmë bëjmë disa analiza dhe na del një kolesterol i lartë, që kemi probleme pastaj edhe me sëmundjet e zemrës ose diçka tjetër, sëmundja e sheqerit, gjë e parë që thot mjeku, e largo nga ushqime me bazë shtazore, me yndyra të tepërta. Pra, na jep një ligj kreshme.
Këtë na e ka dhënë kisha shekuj përpara. Dhe në qoftë se neve do të mbajmë ligjin e Krishtit, nuk kemi nevojë të mbajmë dieta të forta, për të larguar këto kolesterolin e tepërt, por duke mbajtur një ritëm të vazhdueshëm gjatë gjithë vitit, ashtu siç e thash, 6 muajt e vitit janë Krishtit, neve do kemi një shëndet shumë të mirë dhe nga ana fizike. Cila duhet jetë lidhja jonë me të mirat e mbylleshme, pra toksuret, që shpirti ynë të mos dëmtohet nga ato. Patjetër që njeriu është një qenie psikosomatike, është një qenie shpirt edhe trup. Patjetër duke pasur trup ne kemi nevojë edhe për gjërat materiale. Por e para që kërkohet është që fitimi gjëra materiale, këtu e kam fjalën përpara atë për pasurinë e tjerë, duhet të bëhet në mënyrë të ndershme pa padrejtuar të afërmin ton. Sepse mund të fitojmë të mira materiale, por e bëjmë në kurisë të tjerëve me anë të padrejtësive, intrigave, mashtrimit, gënjeshtrave edhe krimeve. Perëndia e urren padrejtsinë, na thuhet e psalmet, dhe dënon vona shpejt të gjithë ata që bëjnë padrejtësi. Do të ngrihet Zoti, thot shkrimi, dhe do t'i shpaguaj ata që bëjnë padrejtësi. Meqense padrejtuan njerëzit e mirë do të vdesin. Gjykimi i të mërshëm do të zhduk të pabesët, në thonë fjalë të urta të Sirakidit. Dhe me të drejt, psalmisti i thot, a i që do të bëj padrejtsin, e urren shpirtin e vetë. Prandaj të dashur më Krishtin, mos t'i gëzojmi fitimit të qastit, një fitimi padrejt, sepse atë do t'a paguaj në i mënyrë tjetër. Do t'na i marri doktori, do t'na i marri polici, do t'na pësojmë një aksident, do kemi një smundje, do t'na prishet biznesi, dhe ne vendojmë se na vinë këto. Ja pra, se dikujt i kemi bërë një padrejtësi, ke marrë një fitim të pandeshëm, pra atje kur ti sheta të mallin tënë, ti ke bërë një, ke bërë një gënjeshtër, pra ke shitur mall të skaduar për mall të mirë, ose ke ngritur çmimin në mënyrë abuzive, e të tjera, gjëra, pra të gjitha këto padrejtësi paguajnë, dhe fatmirësisht më mirë ti paguajmë në këtë jetë. Prandaj, le të fitojmë të mira materiale në mënyrë të ndershme, dhe kështu të përmbushim ligjin e Perëndisë dashuri ndaj të afërmit. Së dyti, ne nuk duhet të synojmë një fitim të mirave materiale për qëllime të kota, të tepërta, për kapriço, si zakonisht na ndodh dhe sidomos në këtë shoqëri konsumi ku jemi. Së treti, nuk duhet të mbështetemi në pasuri që zotërojmë dhe ta lëmë zemrën të ngjitet mbas pasurisë, sepse të gjitha të mira toksore, sa do të mëdha që të jenë, ato janë të përkohshme dhe kalimtare. Së katri, në qovë se ne humbasin të mirat materiale, pas sa e humbje në nuk duhet dëshpërohemi, aqë më kepër te për të ankohemi tek Perëndia ose të akuzojmë Perëndin. Përkundrazi, ne duhet besojmë në providencën hyjnore të Zotit dhe duhet ta lëshojmë veten në ekonominë e Perëndis, ashtu si bëri Jobi, i cili u provua që i iku gjithë pasuria, gjithë familja, dhe ai tha lakuri që erdha, lakuri do shkoj. Zoti dha, Zoti i mori. Prandaj, le të mos harrojmë se të mirat materiale nuk sjellin lumturinë reale, ato sjellin një kënaqësi të çastit. Por do të dim se ngushëllimet e tepërta, prejet, paqet e zemrës nuk janë të mira për shpëtimin e shpirtit. Në këtë jetë ne duhet të luftojmë, ne duhet të jemi në një konflikt që kështu të përgatisim shpirtin tonë për të kaluar në paqen e përjetshme, në atë ngushëllimin e përjetshëm. Kështu që nëse neve në këtë jetë do ta kalojmë mirë dhe pa probleme, ose si thot Zoti, ai që do ta fitojë jetën e vet, do ta ruaj, do ta humbas atë, dhe ai që do ta humbas atë për mua dhe për unë gjithin, ai do ta fitojë. Prandaj duhet të jemi të kujdesshëm. Duhet të mirat materiale ti kemi me mas për gjërat e domosdoshme dhe të nevojshme. Sepse Zoti tha, më le të hy kamilla në vrim të gjithë, por se i pasuri në mbretërinë e Perëndis. Prandaj të dashur më Krishtin, mos i lakmori shumë të pasurit. Të pasurit ka një përgjegjësi shumë madhe, sepse ajo pasuri mund t'i çojë ata në parajsë, duke bërë bamirësi, por ajo pasuri mund t'i çojë ata në ferr. Sepse boll, nëse ata mbajnë pasurinë vetëm për veten e tyre dhe nuk bëjnë bamirësi, pra nuk e menaxhojnë mirë atë pasuri, ajo bëhet një pengesë për ta dhe ata nuk do hyjnë dot në mbretërinë e Perëndis.
Së pesti duhet lutemi Perëndisë të na japin mirat e nevojshme për jetën tokësore, siç na mëson dhe Zoti Krisht. Bukën tonë të përditshme jemi na neve sot. Pse Zoti thot bukën tonë të përditshme jemi na neve sot? E ka fjalën për gjërat e domosdoshme. Pra nuk e ka fjalën vetëm për bukë, por ato që janë të domosdoshme, të nevojshme. Siç thotë apostulli Paul, nëse kemi të ham, të pim dhe të mbulohemi, na mjafton. Pra, të mësojmë me gjërat e domosdoshme dhe të jetojmë thjesht. Si gjashtë, ku nuk duhet të harrojmë se vetëm Perëndia dhe askush tjetër është dhënësi i çdo të mirë. Shikoni shtot apostulli Jakovi. Çdo dhënje e mirë dhe çdo dhuratë e përsosur vjen prej së larti, nga Ati i dritave. Të gjitha sa ne kemi i përkasin Perëndisë. Ne nuk jemi zotërues. As nuk sollëm, as nuk do marrim. Ne jemi menaxher të asaj që kemi. Prandaj, e jemi të detyruar si të pasur, si të varfër, si shtresës mesme, si mund të themi, ne duhet të ndajmë ata që kanë nevojë. Shikoni çfarë thotë apostulli Pavli. Perëndia mund t'ju dhurojë pasuri çdo dhuratë, që të jeni gjithmonë të përsosur në të gjitha dhe të jepni me mbushëlli për çdo qëllim të mirë. Dhe përsëri ai na thotë e letra drejtuar Efesianëve. Të punojmë me ndeshmëri, ai thot, me duart e tij që të mund t'i jap dhe tek ai që ka nevojë. Pra, neve jo vetëm nuk duhet bëjmë padrejtësi, por duhet punojmë ndershëm, një punë të ndershme çfarëdo që të thot, që të jetë ajo dhe jo vetëm të kemi për vete, por jemi të detyruar të japim edhe të tjerëve. Dhe shikoni çfarë ju thot apostulli Pavli sipas shembullit të vet priftërimve të Efesit. Argjend, a flori, a veshje, ku nuk kërkova. Ju vetë dini se për nevojat e mia dhe të bashkëpunëtorëve të mi punuam këto duar, thot. Me çdo mënyrë dha shembullin që duhet punoni shumë, që të ndihmoni ata që kanë nevojë. Kujtoni fjalët e Zotit Jesu, i cili tha: "Është më mirë të japësh sesa të marrësh." Ne flasim edhe për një tjetër pyetje. A është zilia e keqe e madhe? Zilia është një nga të këqija më të mëdha që fatkesish ka njeriu. Si pas shkrimi shenjtë, Zoti na porosit që të gëzojmë me ata që gëzojnë dhe të i dhërojmë me ata që i dhërojnë. Por çfarë bën ziliqari? Ziliqari gëzot me fatkesin e tjetrit dhe qan me lumturin e ti. Së dyti, Zoti na urdhëron të duam njerëzit, madje edhe armiqt. Kurse ziliqari jo vetëm që nuk i do armiqt e ti, por as të afërmit, as shokët, as bamirësit e ti. A i ka zili, i shikon si armiq dhe i kërkon t'i dëmtoj, ashtu si Kaini nga zilia kërkoj të vriste vllajën e vetë dhe vrau Abelin. Së treti, gëzimi për fatkesin e tjetrit dhe pikëllimi për lumturin e ti janë ndjesa absolutisht diabolike, sepse ne dim që djalli pati zili Zotin dhe nga zilia a i ran nga parasa. Edhe kur djalli pa natyrën njerëzore, pati zili njeriu dhe e shtyvi njeriu në mëkat. Kështu që ata njerëz që kanë zemrën të mbushur me zili dhe nuk e kontrollojnë dot, ata janë të pushtuar nga një frymë demoniake. Por duhet dim se ziliqari është më i keq se djalli, sepse djallit nuk e kanë zili njëri tjetrin, po kanë zili njerëzit. Kurse ne njerëzit kemi zili njëri tjetrin që jemi për një mishi dhe prej një gjaku. Prandaj, zilia është një keqe madhe, për zilis Krishti u kryzua, për zilis shumë të kryshterë, shumë shenëtorë, jam përndjekur gjatë jetës e tyre. Prandaj, të dashur më Krishtin, le ta luftojmë zilin. Dhe një pyetje që mund bëhet është, si të shërohemi nga pasioni i zilis? Që të shërohesh nga pasioni i zilis, mjafton ta duash këtë me gjithë zemër. Pra, ta kuptosh se e ziliqar dhe kjo shumë e rëndësishme, pastaj dhe ta luftosh. Pas të gjithash mendo se sa i vogël dhe mëkatar je, pra njeriu është balt edhe hi. Goditja më e vogël e zemërimit të Perëndis, njeriu e zhduk. Njeriu si një fluck që po e shpove vdes. Prandaj, duke kuptuar se sa i vogël je, se sa i parëndësishëm, dal nga dal ti shlirohesh nga egoizmi, nga krenaria, sepse zilia e ka rrënjën te krenaria dhe kështu ke mendimet për ulur. Së dyti duhet papushim luftosh për të mirën për dashurinë e tjetrit. Edhe në qoftë se nuk e bën këtë me dëshirë, bëhe me imponim, bëhe me sforcë, bëhe me hipokrizi. Ashtu si thonë edhe shenjtorët, bëjni gjërat në fillim pa dëshirë. Dal nga dal njeriu do mësohet që ato që i bën pa dëshirë, gjërat mira, atëre ato të bëjnë natyrë, sepse njeriu është një qenie zakonore.
Dhe do dim se dashuria është përmbushja e gjithë ligjit. Dhe ai që e do të afërmin, ai nuk e ka zili atë. Së fundi, secili letë kuptoj se sa e kotë e zbrazët është kjo jetë toksore. Të gjitha nderet, lavdit, pasurit, bukurit, pushtetet, të gjitha emrat, që mund themi, të gjitha janë të kota. Vdekja i azjeson të gjitha. Dhe neve të krishterët jemi përgatitur për gjëra për te imagjinatëson. Ato që syri nuk i pa dhe veshin nuk i dëgjoj dhe në mendje zore nuk hyn, ato ruajti Perëndia për ne. Prandaj është budallëk që ne të kemi zili për gjëra toksore të afërmëve tan. Kur neve Zoti na ka premtuar gjëra të paimagjinueshme, qellore edhe të përjetshme. Ne duhet ta kemi mendjen atje ku ulet Krishti në të djathtë të Perëndis. Le të jetë ky mendimi im i kthyer, mendimi ynë i kthyer në të mirat qellore, dhe jo thjesht toksore. Kështu do të kuptojmë dal nga dal se sa të verbër jemi kur jemi ziliqar dhe do ta konstatojmë këtë smundje, do t'i kërkojmë Zotit me pendim dhe rrëfim shlirimin nga kjo dhe patjetër që Zoti do na ndihmoj dhe do të na shlirojë në naq nga zemra jon këtë zili të mallkuar të djallit. Cila është lidhja jon me angjit? Do të dim se angjit janë krijesat Perëndis, krijesat e para të Perëndis dhe janë ata që adhurojnë papushim Perëndin dhe i binden Perëndis. Kemi angjit e mirë që janë angjit besnik, po kemi dhe angjit rebel që janë demonët. Por ne duhet kemi lidhje me angjit besnik, në kryeangjit Mikael, Gabriel, Rafael dhe gjithë kryeangjit dhe gjithë angjit. Dhe ne të krishterë ortodoks, ku pagëzohemi në emër të Atit, Birit dhe Shpirtit Shenjtë, ne kemi dhe angjillin rojtar. Po ashtu dhe një kishë ka angjillin rojtar, po ashtu edhe një manastir, po ashtu dhe një qytet ka angjillin rojtar. Dhe pse na nevojiten angjit? Është shumë e rëndësishme. Shën Ambrozi thoshte një gjë shumë të bukur. I smuri shumë erë, thotë, e ka të pamundur të komunikojë me mjekun, sepse nuk di t'ia tregoj sëmundjen. Prandaj nevojiten të tjerë thot të komunikojmë siç janë i femirët ose diçka tjetër. Kështu edhe ne thot, në sëmundjet tona që kemi, si mëkatar që jemi, nuk mund t'ia shprehim dot mirë Perëndis, po janë angjit ata që dëgjojnë lutjen tonë, i din problemet tona dhe shkojnë ja parashtrojnë Perëndis. Po ashtu ne angjit duam dhe të bashkëpunojmë sepse ata janë mbrojtësit tan. Perëndia i ka vënë ata për të na mbrojtur neve nga sulmet e angjëve të rënë ose e angjëve rebel që janë demonët. Prandaj është e mirë që në çdo darkë ne themi lutjen e angjëllit rojtar. Dhe ne duhet t'i imitojmë angjët sa të jetë e mundur, dhe t'i imitojmë atë dëshirën e tyre për t'i shërbyer Perëndis dhe për të lavdëruar Perëndin pa pushim. Çdo të thotë të premtosh diçka Perëndis ose ta taksosh atë. Të premtosh diçka Perëndis është një vepër e mirë dhe duhet ta përmbushësh atë. Shikoni çfarë thot profeti Isaia. Do të blatoj therore, do t'i taksni Zotit dhe do t'ja plotësoni. Kur taksim, ne angazhojmë ndërgjegjen tonë, zotohemi për diçka që Perëndis do t'ja plotësojmë. Ky angazhim i ndërgjegjes bën të dalloj dëshirat e thjeshta nga premtimet e palukundura. Pra, duhet dim se çfarë t'i taksim Perëndis. Ne mund t'i taksim Perëndis ose premtojmë Perëndis, por dhe të rëshëndës dhe shenjtorëve dhe angjëve dhe po ashtu duhet ta mbajmë këtë premtim sepse edhe këta i përkasin Perëndis. Por si duhet bëhet ky premtim dhe duhet mbajtur? Së pari duhet bëhet një premtim ku mendimi ynë të jetë i qetë, i pa ndikuar, pa detyrim ose nxitim. Sepse ndonjëherë që kur je në një situatë të vështirë, në një trysni, ndodh të japësh disa premtime për dal nga ajo situatë. Kjo shpeshherë vjen nga fryma e djallit, që ne nuk e dim që ai na manipulon në këtë situatë dhe ne japim një premtim Zotit për të kaluar momentin, ashtu siç bëjmë edhe tek njerëzit. Por atë që kemi premtuar atë duhet ta mbajmë. Prandaj duhet keni kujdes. Së dyti duhet premtuar diçka që neve mund ta realizojmë dhe kemi të mundur për ta realizuar. Jo të premtojmë diçka që është hiperbolike, që ne nuk e bëjmë dot atë. Së treti duhet jetë e fuqishme përmbushja e premtimit në kohë të arsyeshme. Duke premtuar diçka që ne s'mund ta përmbushim, tregojmë cekësi dhe pabesi. Shikoni çfarë thot kishtari.
Kur i premtoni diçka Perëndis, mos vono ta plotësosh, sepse nuk i pëlqen Perëndis të cektit. Ti pra atë që premton ta bësh, bëje, më mirë mos u zoto, sepse të premtosh dhe të mos bësh, atë pra nuk është gjë e mirë. Kështu që të dashur më Krishtin, premtoni gjëra që mund t'i realizoni. Së katërti, objekti i premtimit duhet në çdo rast jetë i mirë dhe i shenjtë. Të gjitha janë duhet jenë të dobishme, të arsyshme, të domosdoshme dhe jo që bie në kundërshtim me porositë e Perëndisë. Ose diçka tjetër së pesi, kur nuk duhet premtojmë diçka, qoftë kjo edhe një shenjë, nëse përmbushja e saj nuk pajtohet me detyrimet që kemi ne ndaj të afër. Për shembull, nuk mund të premtoj një nën e cila ka në përkujdesje fëmijët, që thotë do shkoj të bëj një pelegrinazh, t'i lej fëmijën në mëshirë të Fatit dhe të shkoj të bëj pelegrinazhin. Pra, ajo ka detyrimet e saj ndaj fëmijëve. Marrim një shembull, kupton? Pra çdo premtim duhet të jetë i arsyeshëm dhe i mundur për të realizuar. Çdo premtim duhet të jetë fryt i devotshmërisë së vërtetë dhe shoqërohet me pendim, me luftë kundër mëkatit dhe për përparimin e virtutit. Por ndryshe, premtimi nuk është i dobishëm dhe nuk ka korrigjim jete dhe shpresë shpëtimi. Prandaj duhet bëjmë kujdes nga premtimet. E thash në fillim, ndonjëherë japim disa premtime të shpejta dhe më e keqja është se nuk i mbajmë ato premtime. Ka shumë raste në historinë e shenjtorëve ose dhe në historinë e njerëzve që premtimi i pambajtur është një vështirësi dhe është një pengesë. Tregohet një herë se si një vajzë kishte premtuar qofse do jepte, do të merrte provimet, ajo do takse diçka në kishën e shëmërisë. I mori provimet, por haroi atë të çonte atë që kishte taksuar. Dhe kështu vazhdoi jeta, po jeta e saj gjithmonë kishte ngërçe, kishte vështirësi, nuk i jesnin mirë problemet dhe gjithmonë thoshte çfarë kam, çfarë kam, çfarë kam. Dhe lutej dhe më në fund i shfaqet të shenda nënës së saj dhe i thotë: "Pse bija jote thot më premtoi dhe nuk e solli atë çfarë kishte taksuar?" Pra sa e kujtua dhe shkoi taksi dhe duke kërkuar dhe falje. Kuptohet që zonja Shëmërin nuk ka nevojë për disa gjëra që ne taksim, por çështja është ai që premton dhe nuk realizon, ai nuk beson. Dhe ai kërkon të tallet me Perëndin. Prandaj keni kujdes. Mos premtoni gjëra të imponuara dhe nëse i premtoni duhet i realizoni. Ose më mirë, mos premtoni që mos vjeni në vështirësi nëse nuk i realizoni. Si na luftojnë ne frymrat e këqija? Së pari duhet dim se në luftë me demonët, pra me frymrat e këqija, kemi një ushtri shumë madhe. Pra demonët janë ndarë në skalione në ushtri dhe çdo rresh demoniak i takon një mëkati, një pasioni. Kështu mund themi se kemi tetë mëkate të rënda dhe vdekje prurse: gryksia, kurvëria, argjendashja, pikëllimi, inati, dembelizmi, lavdidashja dhe krenaria. Kemi edhe mëkate tjera, por këto janë si mëkatet më të rënda. Çdo frym dinake, çdo rresh demoniak i përshtatet një pasioni dhe ata na luftojnë dhe na sulen duke shfrytzuar pasionet tona. Ata e shikojnë që secili prej nesh ka një dobësi, ka një pasion. Dhe ashtu si një ushtri armike shkon të pushtoj një kështjellë dhe shikojnë që ata e kështjella ka një pikë të dobët dhe aty e godet, kështu dhe djalli. Djalli na heton neve nga të katër anët dhe godet tek dobësia jonë të pasionit. Dhe pothuajse neve kemi një pasion të tillë dhe aty pra duhet të përforcojmë muret e vetës tonë, muret shpirtërore, morale, që mos ta lejmë djallin që të na hy. Do të dim se fuqit demonake nuk janë të pakontrolluara, ata nuk veprojnë në mënyrë të lirë, sepse po të lejoheshin, ata do ne kishin shkatruar komplet, por djalli është një qenë i lidhur në duart e Zotit dhe vepron aq sa Zoti e lejon, por e lejon aq sa dhe ne mbajmë. Dhe fatmirësisht kjo është ekonomia e Perëndisë. Dhe Zoti e lejon atë që të sprovohet për dispozita jonë, besimi ynë, dashuria jonë tek ai, por dhe të njohim veten se sa ne vlem. Dhe kështu të shirohemi nga neglizhenca, dembelizmi, krenaria, egoizmi e shumë pasionet të tjera që na zbulojnë kur na luftojnë demonët.
Fërmrat e këqija në luftojnë më shumë mënyra. Së pari ata na luftojnë me mendime hyrëse, pra na shigjetojnë mendjen tonë. Prandaj mos u çuditni kur ju jeni mirë e bukur duke ecur, ju shigjeton një mendim, për shembull një mendim imoral, mund të jetë një mendim pervers ose një mendim keqdashës, ë, dhe thoni nga më erdhi kjo? Është demoni i cili të shigjeton në mendjen tënde. Çështja është se ti nuk duhet t'i japësh rëndësi, sepse djalli këtë kërkon që të fitojë interesin tënd. Prandaj ti e kupton që ky nuk të vjen prej vetes tënde, por lejoje atë mendimin që të kalojë. Ashtu si makinat ecin, kalojnë në një rrugë dhe nuk ndalojnë, kështu dhe mendimet hyrëse nuk duhet i lëmë të ndalojnë në mendjen tonë. Së dyti, ai frymra demoniake që gjendet afër nesh na ngacmojnë nëpërmjet shqisave. Shqisat janë dritaret e ose the portat e shpirtit tonë, shqisat fizike. Dhe me këto shqisa, duke filluar shikimi, është e rëndësishme, prekja, shijimi, nuatja, me anë të këtyre djalli kërkon na japi mesazhet e tij mëkatare. Prandaj duhet të bëjmë kujdes dhe të mirë qeverisim këto shqisa. Po ashtu djalli na afron dhe njerëz shërbëtor të tij. Këta mund të jenë të ndërgjeshëm, mund të jetë të pandërgjeshëm. Prandaj duhet të kemi kujdes dhe me persona që ne shoqërohemi, dhe duhet të mbajmë atë si themi në distancën e sigurisë. Kështu kur ecim në rrugë, një shofer duhet të di distancën e sigurisë që nëse del një aksident përpara i mos të karamohet, pra mos të aksidentohet. Kështu edhe me njerëzit. Kur ecim në rrugën e jetës, ne mbajmë distancën e sigurisë. Prandaj shumë e njerëzit gabojnë se nuk mbajnë distancën e sigurisë. Afrohen më tepër se ç'duhet me njerëzit, besojnë më shumë atyre dhe pastaj zgënjen sepse djalli i përdorur mund përdorë dhe njerëzit e afërt dhe shkatron dhe miqësirat më të ngushta edhe brenda familjes. Dhe djalli lufton dhe me anë pikëllimeve, me anë të sëmundjeve. Pra, fërmrat e liga na luftojnë me forma dhe mënyra nga më të ndryshmet dhe ne nuk mund t'i dim të gjitha kurdat e satanajt, se dhe është më mirë që mos i dim, se dhe po t'i dim, do na krijon të një lloj ankthi, duke ditur se çfarë ndodh rreth e qark, prandaj dhe Zoti nuk na i zbulon se çfarë është rreth e qark, por Zoti thotë e vini shpresën tek mua, besoni tek unë, zbatoni porositë mia, sepse në qoftë se neve do të besojmë në Zotin, në qoftë se do kemi një mendje të prurur, në qoftë se ne do bëjmë një jetë misterore brenda kishës, pra të jemi të pagëzuar, të jemi të rrëfyer, të jemi të kunguar, asnjë fuqi demoniake nuk ka pushtet tek neve. Por në qoftë se ne distancohemi nga Zoti, nga lutja, nga misteret e kishës, pa tjetër që do bjen viktima të demonve. Dhe pyetja e fundit është kjo. Përse Perëndia nuk lejon magjinë? Kjo ka lidhje përsëri me demonët, sepse janë demonët që mësuan magjinë tek njerëzit dhe i bën ata magjistarë. Do dini se magjia është një vepër, siç thash, satanike, demoniake, është një adhurim demoniak, pra që bënin njerëzit e parë, që ata duke menduar se adhuronin Zotin, adhuronin statujat, illujt, adhuronin demonët dhe djajt flisnin nëpërmjet këtyre statujave dhe mësonin njerëzit formula magjike për të realizuar ata dëshirat e tyre. Dhe në ligjin e Mojsiut, magjisarët ishin urdhëruar të vriteshin. Pra, shikoheshin si instrumentat djallin. Po ashtu, edhe kisha apostolike luftoj me magjistarë, kemi luftën që bëri si apostull Petro, apostull Pavli me magjistarët, dhe kemi kanone, për shumë kanoni i 61 sinodit të 6 ekumenik, që ndalon magjin po dhe dënon magjistarët, ose kanoni 24 sinodit të Angjirës, po ashtu kanonin 65 ish, Shën Vasili të Madh, të cilët dënon magjistarët, i largon ata nga kisha dhe nga kungim për një kohë shumë të gjatë. Por jo vetëm ata që merren drejt për drejt me magji, por edhe ata të krishterët që shkojnë tek magjistarët për kërkuar ndihmë, edhe ata marrin të njëjtën kanon ndëshkimi ose dënimi si magjistarët, sepse të shkosh te një magjistar dhe të kërkosh ndihmë atij është si një grua që trathon burrin e vet, pra kur vron. Kështu bën edhe një besimtar i krishterë ortodoks. Kur shkon te një magjistar, ai ka trathuar Krishtin, dhëndrën e shpirtit dhe ka kurvëruar me demonët. Dhe patjetër që trathia dënohet. Kështu që të dashur më Krishtin, ishni dorë nga
magjistarët nga magjitë, nga formulat magjike, nga kurioziteti për të marrë me këto gjëra, kini kujdes dhe për fëmijët nga ato çfarë shohin, çfarë dëgjojnë, sidomos në këto filmat e animuar, ose filmi me Harry Potterin, ose filma me Peter Panin, me Kuçedra. Të gjitha këto janë filma thjesht argëtuese për fëmijët, në thonjza, po janë filma të cilët janë organizuar nga forca të errta që duan të prishin shpirtrat e fëmijëve dhe t'i mësojnë që në fëmijëri, ku fëmijëria është një moshë që stampohen gjërat dhe pa dashur fëmijët bëhen magjistar. Prandaj kemi një breh sot kaq ateist, kaq pabesë dhe kaq të shturur duke lidhur me fryma demoniake, si shoh dhe apostulli Pavli në kohërat e fundit, njerëzit do largohen nga besimi dhe do i afrohen mësimeve të demonëve. Dhe për këtë mbajnë përgjegjësi prindrit, të cilët nuk bëjnë kujdes se çfarë shohin dhe dëgjojnë fëmijët e tyre. Mendoj këtu ta mbyllim këtë emision, por t'u takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miropafshim.